Rrëfehet i përlotur Beskallaku. Fëmijët janë pasuria më e madhe që kanë. Beskallaku ka folur sikur më parë për jetën e tij personale pas ndarjes nga Gjensila. Ai tha se tani për të gjë më rëndësishme janë fëmijët, teksa shtoi se lajmet për ndarjen kanë qenë të rënda për të. Këtu njerëzit e problematikat është fakti që kanë i bëjnë vetëm për klikime dhe sukses. Media i përparësi disa kuadrove dhe disa avokatëve apo figurave dhe personazheve që flenë me halucinacione dhe flasin e baltosin emrin e një personi që ka 20 vite karrierë. U marr problemin tim dhe çoj në qiell i aqë Zotit. Është ai që vendos për gjithçka. Kur ti je me të drejtën tënde, nuk kam se merrem me gjërprint në tokë, ka thënë ai ekskluzivisht. Besi thot se me vajzën e tij Aikën ka një lidhje të ngurtë që e tregon shpesh dhe në rrjetet sociale, pasi djali është më i vogël dhe ende nuk e ka krijuar atë raportin që ka me Aikën, pasi me Aikën ai ka shijuar çdo moment të saj, ndërsa me djalin tashmë ai nuk po e shijon më siç ka shijuar vajzën.